Çfarë mendimi keni për disa imam që thonë e janë i fali gjenazën pa abdes, ose thonë që mjafton të aprekësh edhe jenë regull gjenazën? Këta imam duhen denoncu në polici dhe në prokurori, ose nëse ka në ato vende me shihate, apo komunitet musliman, apo bashkësi islame, këta janë njërë që duhen arrestu. Më mendi që imam i thot falu një pa abdes, apo për e preke gjenazën e ke kry, këtë duhet denoncu. Sëpse me të vërtet janë disa njërë cilët nuk e meritojnë këtë amanet, dhe këtë përgjegjësi dhe këtë peshë madhe që ju ka fali madhe Zot. Flasin pa dituri. Okej, okay, më herët njerëzit nuk kanë pas ditë, o xhallarët e mëdhej vdiqën, pastaj nxënësit e tyre në kohë të munizmit. Okej, okay, tani nuk ka më arsye. Njeriu lexon, njeriu dëgjon, njeriu është amanet i madh që ti të flasësh në emër të Zotit. Për këtë arsye dietari i madh dhe imami i madh Ibn al-Qayyim e ka quajtur një libër të tijin, katër vëllimësh, i'lam al-muwaqqi'in an rabbil alamin. Njoftim për ata që firmosin në tokë në emër të Zotit. Pra dietari, hoxha, imami është të firmos në emër të Zotit. Pra është të fol në emër të Zotit. Dhe në momentin që hoxha thotë kështu siç thotë ky, ky nuk mund të ketë zgjidhje tjetër për të vetëm se denoncohet. Edhe të shkoj atje ku ka venin. Pa hoxh, Allahun mustan, Zotin na falë dhe në Zotë zjedhë.